Skandal në Lokomotiv Stadium, në ndeshjen Lokomotiva e Moskës Skënderbeu e vlefshme për Europa League. Në minutën 25 takimit, loja u ndërprej për disa sekonda, pasi tifozët rusë kanë thëritur në korë, vritin i shqiptarët. 10 tifozë shqiptar kanë qenë prapa portës e portierit e Lokomotivës, Guihelme, me një flamur shqiptar në dorë. Si shduket, kaq ka mjaftuar që tifozët rusë të shpërthejnë. Lojtarët e Skënderbeut kanë protestuar të arbitrit ndeshjes, por Izraeliti vazhdo normalisht lojën. I njëti skenar ka ndodhur edhe minutën 70 takimit. Rusët kanë thërritur, Kosova është Serbi. E gjitha kjo ndodh në një moment kur UEFA ka një fushat sensibilizuese kundër racizmit, duke vendosur protagonist botës futbollit duke thënë no racizëm. Por kjo nuk ndodh në stadiumin Lokomotiv. Duke u kthyer te loja në pjesën e parë të ndeshjes, Skënderbeu luan më mirë, krijon disa raste të mira shënimi, por ka qenë i pafat në fushën e lojës. Gjithashtu në minutën 26, Sali godet me kokë pas një goditje të bukur, por portieri vendas reagon mirë. Në goditjen e dytë, shkodrani nuk është i saktë. Në minutën e 35 vjen dhe goli që zhbllokon sfidën. Krosim nga Ediatha dhe senegalezi Naize gjendet krejtësisht i lirë brenda zonës dhe shënon pas një vendosje të gabuar të mbrojtjes sonë. Në minutën e 54 Berisha është i papërmbajtshëm, sërish godet, por topi përfundon jashtë. Në minutën e 57 sulmi i bukur i ushqyerve të Doborës që përfundon te një goditje e bukur e Salit, por sërish portieri brazilian i Lokomotivës ndërhyn dhe bën mrekulli në fushën e lojës, duke i mohuar golin e Shkodranit. Në minutën e 72, një mosmarrveshje e mbrojtës son dhe Samedov e dyfishon rezultatin. Ktu duket se gjërat janë mbyllur. Me këtë rezultat përfundon dhe takimi i dytë në grup për skuadrën tonë kampione Skënderbeu. Gjithsesi, Skënderbeu ka luajtur më mirë se ndeshjen me Beşiktaşin.